Por kisha vite pa e takuar. U desh të takoja rastësisht Flora Nikollën, një gazetare të mrekullueshme, dhe projektin e saj 100 histori suksesit Albania Excellent, për të shkuar përsëri tek Marina, për të kërkuar pak kurajon që ajo e kishte me shumic, edhe për të qenë këtu pran jush sonte, në këtë natë të mrekullueshme, që vërtet të ju nuk jeni spektator, ju jeni miq që më hiqni gjithatë ato vite që kam qenë larg skenës. Ndjehem mirë dhe shpresoj që t'ja kalojmë mirë së bashku. Faleminderit. Zonja dhe zotrin, mirëmbrëma nga unë Marina Grabovari Shmaku. Ju uroj mirë se ardhjen në këtë eveniment ku personalitete shqiptare të gjitha fushave nga më shumë se 15 vende të botës ndodhen në sallë të ardhur ekskluzivisht në këtë natë gala, ku ata vet janë yjet e saj. Ju vërtet jeni yjet e kësaj nate. Faleminderit që jeni këtu. Jemi shkullur nga një tokë. Toka është shkullur nga ne. Në vend tonë dhe në vend të tokës mbetën plagë që rrjedhin gjak. Dhe gjaku nuk e pas kush. E qan pak, e qeshen shumë. Kemi duruar me plag, e patok jemi endur udhve të botës, për të gjetur një vend sa më pak të huaj. Kemi duruar kur ç'kishim e ç'nuk kishim, kur ç'ishim e ç'nuk ishim, bëheshin pluhur. Kemi duruar kur pluhuri bëhej për ere më pluhur, dhe nga kaq shumë pluhur nuk dini më ç'po ndodhte, o Zot. Jemi endur e jemi ullur të çlodhemi, nuk ka rëndësi se ku, nuk ka rëndësi sa. Pasta jemi ngritur për të vazhduar udhtimin, pa ditur se ku, pa ditur se sa. Kemi duruar çdo endje, çdo ecje, çdo lodhje, çdo makth. Shumë prej nesh vdiqen pa arritur të arrijnë. Shumë prej nesh vdiqen pa arritur të kthehen. Shumë prej nesh vdiqen pa arritur të ndalen. Kemi duruar kur të tjerët si ne vdisnin pa përqafuar nënat e tyre.
pa njohur akoma fëmijët, pa puthur të dashurat, pa marrvesh lindjet dhe vdekjet e të afërmve, pa marrvesh pse që më shkullur nga toka, pse e toka që shkullur nga ne. Duruam gjake tymra, e sharje, e shputa të të gjitha ngjyrave, të të gjitha madhësive. Duruam fikjen e ëndrave tona. Duruam vetmit, pa këngë, edhe këngët e padurueshme, të vetmis. Kemi shembur, ndërruar, admiruar, ndërtuar, lyer, zbukuruar, dashuruar, në heshtje. Jemi endur udhëve të botës, shtëpive të botës, në heshtje, me këtë rast pam edhe botë me sy. Kemi duruar kur mrekullit s'kan ndodhur, e kur lotë të tanë janë përzier me shkumën e sapunve, me zhullin e udhëve të botës. Kemi qepur, kemi shqepur, jemi dehur, kemi kënduar me zëtë qjerë në për rrugët analfabetet të botës. Jemi i mallëngjyer nga këngët e të tjerëve, si ne, edhe nga këngët e të tjerëve jo si ne. Ne vetëm shpirtin kishim, por nuk ishte rëndësishme, qishim. Disa na gënjenin se u besonin gënjeshtrave të tyre, disa na gënjenin se nuk besonin në përgjithsinë të ardhme tona, disa na gënjenin thjesht për sport, disa na gënjenin për të na hapur gropën. Duruam heshtje, edhe shumë këthime shpinash, humbje, ndarje, duruam durime tona, të cilat bëheshin për dite më të padurueshme, dhe durimet e të tjerve kundrejt nesh, që bëheshin për here më të padurueshme. Duruam dështimet, duke jafshehur hidhërimin fëmijëve tanë. Por dashuruam shumë, e pak në dashuruan, mbase më shumë dashuri nuk do të aturonim dot. Në vend të dashuris të këne mbetën plag, e në vend ton dashuris i mbetën plag, tonat ishin plag njeriu, ma të sajat ishin plag drite, si sytë e Zotit. Kështu qijet e fëmirive tona filluan të zgjëroheshin, të thelloheshin. Lumturia dhe idhrimi u stërlodhën nga ne, vetë njeriu u stërlodh nga i gjithë kjo, ndërsa ne jo. For ne jemi të tut, si do që t'jetë, ne jemi të tut. Edhe vazhdojmë të ecim, të endemi me këtë busqeshi, që nuk do të kaloj. Jemi shkullur nga shumë dashuri. Dashuria nuk është shkullur nga ne. Ishin vargje të fuqishme të shkruara nga Ardian Kërçyku, një personazh i ekselencës sonë shqiptare, recituar aq mrekullisht nga Dardana Bërdyna, e cila ndodhet sonte në këtë natë të madhe bashkë me bashkëshortin e saj Albert Dedja, një personazh tjetër i librit 100 histori suksesi të shqiptarëve në botë.